përshëndetje, shikues të Zgjon me MCN dhe ja ku jemi përsëri te kuzhina ime gatuar nga duart e mirës. Por sot do të përgatisim një sallatë verore. Le të fillojmë së bashku. Për të përgatitur këtë recetë më duhet djati, kemi zgjedhur djatin halloumi. Është djath i thatë dhe nuk mban shumë ujë, është pak a shumë si djathi i bardhë që përdorim neve çdo ditë në tavolinat tona. Do të përdorim domatet, borzilok, qep dhe limon. Si fillim më duhet të pres djathin. E kam hapur, e kam bërë gati. Ky djath ka edhe erza që kam zgjedhur unë sot, por siç thash është djath i thatë. Do ta presim në këto masa. Më duhet që ta thaj pak, po e vendos djatin tjetër te pritën, po e vendos prapë, se duhet jetë në lëngun e vet. Ose shëllirën, siç i themi neve. Duhet t'ja thajmë komplet ujin e tepërt që ka, që kur të skuqet mos të hedhë ato pikat e vajit dhe digjemi. Dhe do ta presim në 2 pjesë në këtë mënyrë. Shofim edhe një herë dhe në fillim fare përpara se të përgatisim sallatën do të skuqim djatin dhe po shkojmë tek soba për ta përgatitur djatin. Tiganin e kemi çuar për të nxehur, po hedh pak vaj ulliri. Lam pak vajin, mos të nxehet shumë dhe temperaturën e zjarin e ulim pak. Dhe vendosim djatin. Po të kemi grill, e vendosim edhe në grill, piqet më mirë. Po e hap pak dhe po vendos edhe pjesën tjetër. Dhe do ta lëm që të skuqet, të marrë atë skuqjen e duhur, që të formoj atë korën djati dhe pastaj unë do ta kthej. Tani e shikojmë djatin duke sikur skuqur dhe po e kthejmë. Po e lëm edhe nga e njëjta anë për të skuqur në këtë mënyrë, po të duam edhe pak vaj ulliri ose gjallë, po unë preferoj më shumë vajin e ullirit për sallatën. Tani po e shikojmë djatin. Është pjekur edhe nga ana tjetër dhe kështu e duam faktikisht dhe e heqim. Dhe le të fillojmë të përgatisim sallatën. Dhe tani do të përgatisim sallatën. Tu kam marrë domate të ëmbla, janë me ngjyra komplet, janë 3 lloj domatesh, po më duhet t'i pres në mes.
Është një sallatë shumë e shijshme, sidomos tani për në behar, është shumë e shijshme dhe e freskët. Dhe si gjithmonë neve i përdorim shumë domatet, kështu që pse jo ta bëjmë këtë sallatë kaq të shijshme çdo ditë. Po përgatis njërë këto domatet e pastaj do të filloj të përgatisim edhe domatet e mëdhaja. Kam zgjedhur pothuajse dhe këto domate, këto janë shumë të shijshme, beef steak tomatoes quhen, heirloom, i themi këtu neve. Tomatet pothuajse i kemi gati. Do t'i presim borzilok. Aroma e borzilokut është e përsosur. Do të qyrojmë edhe qep të kuqe. Qepa më duhet të pritet sa me e holl, aq më mirë. Shkoj dhe njërë, që se ka mund si tapet pak më shumë, okej, tani e kam mirë, t'jen kështu të holla qepët. Mos u prerë për të patur kujdes, përdorim gjithmonë mbrojtësen. E qepën tani e kemi gati, po e hedhim në sallatë. Po i hedhim pak lëkurë limoni. Edhe pak i jep aromë. Edhe pak. Dhe po i presim, i hedhim pak lëng limoni. Vendos në pjatë, i hedhim pak piper. T'i hedhim edhe pak krip, deti. Është pak kripe e trash. Hedhim pak tani dhe do t'i hedhim pak kur të shtojmë domatet e tjera. Hedhim edhe pak vaj ulliri. Dhe më duhet t'i trazoj sa më mirë që komplet domatet, qepët, borziloku të përzihen bashkë. Okej, tani sallatën e kemi gati këtu dhe po e vendos në anë dhe më duhet të pres domatet.
shpresim të jenë të holla. Qofse doni, përdorni renderin, unë po i prez dhe sa më të holla të jenë, aq më mirë është. Vendosim në pjatë në këtë mënyrë. Të domate janë shumë të shishme. Dhe nga të gjitha domatja është my favorite, i themi neve. E kam shumë e përdor shumë dhe e kam shumë qef. E dua çdo ditë në pjatën time. Vendosim edhe një tjetër këtu në mes dhe e hapim. Dhe vendosim edhe domaten tjetër, po e largoj pak drurin e mishit. Këtë domatet i kemi gati tani, po i hedh pak krip. T'jedhim pak piper, i jep shije. Dhe tani po i shtojmë domatet që i bëm me qepën, e borzilokun edhe erëzat, limonin. Nëse duam i shtojmë edhe ullin, unë nuk po i het ullin sot, por është si mbas dëshirës. Po ja hedhim edhe lëngu që ka lishuar domatja këtu kur po rinte. Dhe tani i hedh pak vaj ulliri. Dhe po i shtoj djathtin. Do t'i shtojmë pak borzilok, po do t'ja çojmë në fund fare, po e lë këtu në anë. I hedhim pak balsam vinegar. Edhe borzilok. Kjo ishte dhe receta për sot. Kjo ishte dhe receta për sot, një recetë shumë e shishme për kohën që jemi tani në behar dhe shumë e freskët. Faleminderit për shikimin dhe shikojmë në recetat e javës. Mirupafshim bashkë.